Të nderuar teleshikues, përshëndetje, juftoj të ndiqni edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Emisioni Kënd Vështrimi, moderatorit Blerim Kola, ka prodhuar mbrëm debat dhe surprizat të shumta. Tëftuar në studio, ishin gazetarët Nebil Qika, Basir Qolaku dhe Lambi Kalqo, dhe teme diskutimit ishin zgjedhjet e pritshme vendore. Gazetarët, duke marrë në konsiderat situatën parazgjedhore, kanë dalë në konkluzionin se Partia Socialiste mund të tërheqë kryebashkiakun aktual Vangjush Dako nga gara për Bashkinë e Durrësit. Nisur kjo edhe nga sondazhet e fundit që tregojnë se Partia Demokratike me një kandidat të fortë të saj mund të fitojë bindshëm zgjedhjet në Durrës. Partia Socialiste mund të tërheqë Vangjush Dakon nga gara për kreun e bashkisë të Durrësit duke bërë të njëjtën gjë si me kreun e bashkisë e Pogradecit. Ky ishte opsioni që rezultoi gjatë debatit të radhës në emisionin Këndvështrim të moderatorit Blerim Kola, ku në qendër të diskutimeve ishin zgjedhjet e pritshme vendore. Gazetarët Nebil Qika, Basir Qolaku dhe Lambi Kalqo dhanë opsionet e tyre mbi zhvillimet brenda partive politike në këtë periudhë parazgjedhore, ku analizuan dhe interpretuan edhe ngjarjet e fundit. Nisur pikërisht nga këto ngjarje dhe në analogji me to duke interpretuar zhvillimet e pritshme, kjo periudhë parazgjedhore në Durrës duket se do të jetë në qendër të vëmendjes së të gjithëve. Në këndvështrimin e gazetarit Basir Qolaku nuk është për të përjashtuar edhe një tërheqje nga gara kryebashkiakut aktual Vangjush Dako. Në opinionin e tij, Partia Socialiste mund ta emërojë atë në një tjetër post drejtues në qeveri, duke krijuar kështu një terren krejt të ri në Durrës. Pa parashikueshmërinë e zotit Rama, ne e pamë sjelljen e zotit Doshit që gjithë mendonim që edhe një 5 mandate mund të rinë bashkë, këta nuk zihen. Ndryshuan ekuilibrat para syve, ndryshme nuk janë thjesht për ata që thuhet, por për ata që nuk thuhet çështja. Kryebashkiaku i Pogradecit u dorëhoq gjoja për të lëshuar vendin të rinjve. Përpara se të rinjë ishte emëruar në Ministrinë e Pushtetit e zotit Çuçit. Edhe ai një mik i zotit Rama. E kishte marrë detyrë tjetër përpara se të dorëhiqej. Mos u habisni nëse Zoti Dako mund të marrë detyrën në një ministri përpara zgjedhjeve dhe ne kemi një emër tjetër kandidat në Durrës. Pra, këto lëvizje politike, Rama ishte në funksion të fitores së bashkisë apo të rregullimit të disa ekuilibreve të tjera në qendër, sepse nuk është vetëm Zoti Dako e domeni politik i Durrësit që mbase Zoti Rama do të mbajë në mënyrë të vazhdueshme, po mbase për të kënaqur ca orekse të tjera politika brenda kampit, do të duhet bëjë ndryshime. Dhe në këtë gjatësi mandatesh, një kompromis i tillë politik mund të prodhojë një emër tri. Një tërheqje e kryebashkiakut aktual Vangjush Dako nga gara në Durrës bëhet edhe më e vërtetë nëse merren në konsiderat rezultatet e sondazheve të fundit që kompanitë të ndryshme kanë nisur të kryejnë tashmë. Sondazhet tregojnë se fitoria në Bashkinë e Durrësit do ta ndoi ka hedhjathta. E jo vetëm kjo, pasi një tjetër sondazh, rezultatet e të cilit u bën edhe objekt diskutimi e debati në televizionin Adrianet në emisionin Këndvështrim, dëshmonte paknajsi për kandidaturën e mundshme të Dakos. Në atë sondazh, krahas emrave të kandidatëve të mundshëm të Partisë Demokratike në Durrës, ishte përfshirë edhe emri i Dakos si i vetmi kandidat i mundshëm i Partisë Socialiste. Rezultati i sondazhit dëshmonte qartë edhe faktin se Djatha do të mund ta fitojë Durrësin, nëse kandidati i saj do të vinte pikërisht nga Partia Demokratike. Është një nga exit poll-at që bën njëra nga agjencitë dhe po shifja se si po përpiqet dhe është janë gjithë partitë janë futur në këtë lloj sondazhi, në këtë testimi dhe këto kanë bërë për gjithë Shqipërinë. Tirana, Durrës, ja po shifja tek Tirana ka marrë disa emra nga Partia Demokratike. Mund ta i thoni për publikun. Është një exit poll i një kompanie, pra nuk është zyrtar i partisë, është kishte një për testimi që bën. Për këtë Dakos atje. Po, interesante për këtë Dakos, kanë të Durrës, më jemi këtu, se këtu. Ja, dhe kur thotë PS-ja, se ka vënë emrat e PD-s, thot Duka, Goreja, Muka, Pietri, se janë 4-5 emra, vjen te Durrësi dhe thot Vangjush Dako ka vetëm një emër, thot PS-ja Durrësit. Është nga agjenci që bën sondazhin. Ka nxjerr vetëm një emër. Dhe thot se nuk ka kandidatur tjetër, ka vetëm një Dakon. Shikoj rezultatin. Ka disa ligje bot. Dhe unë lexoj këtu, se pas syze lexoj më mirë se me syze. Pa, rreth 72% thon nuk jam dakord me Dakon. Pra, është një sot është 3-4 ditë. Kjo thash tek ai pritshmëria, dhe këto rezultate nuk janë të mjaftë, është një kompani që është afër qeverisë. Dhe këta do lexojnë ata në qendër kur të dalin 70%. Po ju përforconi. Ne që mos vetë të bëjmë mos kandidat. Ju ignorojnë zjesa ata, pavarësisht në sondazh ata prap kanë vetëm një kandidatur, dakor, nuk kanë tjetër. Kanë vetëm janë duke testuar një 4-5 veta. Ato që thash po janë duke sonduar një dhe duke parë se sa na pranon Durrësi këtë gjë. Kanë kotë zgjedhjen tjetrin, po edhe pompuan një. Edhe sondazhin tjetër që publikoi Zalosh nga para një javë, e njëjta situatë ishte që i dilte djatha fituese në Durrës. Në base të ursakët jam më të mënë qërë se sondajet, por
shifrat thon diçka. Dursa që djathë janë. Janë, jo, janë më të mëshur se sondazhet thash, sepse po e lexojnë vetë qendrimin, e lexojnë më përpara, nuk e kanë për turp ta mbajnë të qendrimin disa muaj. Njëra nga rrugët e qytetit të Durrësit, pikërisht ajo pranë kishës së Apostull Pavlit dhe Shënastit, nga sot do të mbajë emrin e Imzot Fanolit. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, merrnin pjesë 10 qytetarë, drejtuesë organeve të pushtetit vendor dhe personalitete të jetës politike dhe publike të qytetit të Durrësit. I pranishëm në ceremoni ishte edhe ish kryetari i Bashkisë së Durrësit Arçile Gorea, i cili u përgjigje dhe interesimit ton mbi hamendësimet për garën që është duke zhvilluar brenda Partisë Demokratike për përzgjedhjen e kandidatit për zgjedhjet vendore në qytetin bregdetar. Tashmë një prej rrugëve të qytetit të Durrësit do të mbajë emrin e Imzot Fanolit, dhe është pikërisht rruga pranë kishës së Apostull Pavlit dhe Shën Astit. Kjo rrugë prej ditës së sotme do të mbajë emrin e atij i cili themeloi autoqefalinë e kishës ortodokse në Shqipëri. Kjo nismë erdhi me kërkesë të kishës ortodokse drejtuar Bashkisë së Durrësit me rastin e 50 vjetorit të ndarjes nga jeta të Imzot Fanolit, kërkesë e cila u miratua nga Këshilli Bashkiak. Me këtë rast, pranë kishës së Apostull Pavlit dhe Shënastit, u zhvillua edhe një ceremoni e veçantë ku të pranishëm ishin përfaqësues të komuniteteve të ndryshme fetare, drejtues të organeve të qeverisjes vendore dhe personalitete të jetës politike dhe publike në qytetin e Durrësit. Imzot Fanoli ka edhe një lidhje të veçantë me Durrësin, pasi këtu në 10 mars të vitit 1914 ai mbajti edhe shërbesën e parë kishtare ortodokse në gjuhën shqipe, në praninë të Prinz Vidit. Plakatin me emrin e Imzot Fanolit, emër me të cilin do të njihet kjo rrugë tashmë, u zbulua nga kryebashkiaku Vagjush Dako. Jo më kot zgjodhëm datën 8 mars për të bërë inaugurimin e kësaj rruge historike, do toja për qytetin e Durrësit. Data 8 mars shënon edhe dorëzimin në prift të një djaloshi 26 vjeçar që quhet Fanoli. Ai e nisi këtë mision këtë ditë të sotme, pra këtë datë, dhe do të vazhdonte gjatë gjithë jetës së tij për të shërbyer kishës ortodokse shqiptare dhe vendit ton, kombit ton. Ishte dëshirë unanime e të gjithëve për të vënë kësaj rruge shumë të rëndësishme emrin e një figure të plotësuar, një figure intelektuale, një figure që populli i Durrësit e njeh mirë sepse ka qenë për një kohë banor i saj dhe e meriton që kjo rrugë të ketë emrin e të mallit Noli. Vlerësime për këtë aktivitet pati dhe ish kryetari i Bashkisë së Durrësit Arçile Gorea, i cili theksoi se është vetë jeta dhe veprimtaria e Imzot Fanolit që detyrojnë këtë respekt ndaj tij. Diçka për këtë vlerësim që i bëhet figurës Nolit nga kisha ortodokse autoqefal. Vlerësimin e figurës Nolit e ka bërë vepra e tij, jo vetëm në fushën e shërbimit kishtar dhe të autoqefalisë shqiptare, por edhe në fushën e patriotizmit dhe të asaj që Noli solli në politikën shqiptare dhe në perspektivën e shtetit shqiptar. Mendoj që megjithëse me vonesë ishte një veprim i duhur që është model i respektit për të gjithë ata që kontribuojnë për vendin, që kontribuojnë për besimin, që kontribuojnë për njerëzit. Me këtë rast, Gorea ju përgjigj edhe interesimit për të sqaruar qëndrimin e tij mbi hamendësimet rreth garës brenda Partisë Demokratike në përzgjedhjen e kandidatit për kreun e Bashkisë së Durrësit. Sot, Gorea, edhe një pyetje tjetër. Jeni propozuar nga strukturat bazë Partisë Demokratike si kandidat për kryetar të Bashkisë së Durrësit. Por ka zëra se jeni tërhequr nga kjo garë pasi edhe një kompromisi apo marrëveshje me kandidatin tjetër të përfolur Agron Dukën. Si është e vërteta? E para punës herë unë do të thoja që jam ndjehem shumë mirë që Partia Demokratike ka nxjerrë një grup kandidaturash në përfaqësim të vlerave që ka qyteti. Pra nga të gjitha fushat dhe njerëz që janë personalitete të vërteta. Pra kjo është përgjigja parë që jepet njerëzve që pretendonin deri dje që Durrësi nuk ka kandidatura. Dhe unë i vlerësoj që të gjithë janë kandidatura që e meritojnë të drejtojnë Bashkinë e Durrësit. Kurse përsa i përket atyre oreksis dhe anoreksis që kanë njerëzit, lodhjes ose dihatjes gjatë garës, kjo nuk është pjesë e ime. Pjesë e ime është të respektoj këta 25 vjetë që demokratët së bashku kanë bërë sakrifisa për mbysën diktaturën, kanë bërë sakrifisa për demokratizimin e jetës vëndit, për ndryshimin e vëndit në adres të mirëqenës e njerëzve, dhe kjo më bënë që t'jem gjithmonë edhe më i vendosur, sepse kur kujtoj ato që ka kaluar
Partia Demokratike, qyteti im, hap pas hapi, zgjedhje pas zgjedhje, për të arritur në këtë lloj demokracie, që natyrisht demokracia është sistem kërkim, nuk është sistemi përsosur, jam i detyruar të shprehem dhe të them edhe një herë që veprimi im, mendimi im dhe vendosmëria ime janë të njëjta si në fillim. Besoj që jam një njeri me konstante qëndrimesh, nuk kam pas luhatje në jetën time, kështu që me keq ardhje për ata që shpresojnë, po i konfirmoj që unë jam po ai dhe qëndrimi im është po ai. Manifest për të drejtat e grave, kjo ishte motoja e aktivitetit të organizuar sot në Durrës me rastin e 8 marsit, le të ndjekim materialin e përgatitur. Organizimi i aktiviteteve të ndryshme në kuadër të 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas, tashmë është kthyer në traditë edhe në qytetin e Durrësit. I tillë ishte edhe aktiviteti i sotëm Manifest për të drejtat e grave, ku nën moton fuqizimi i gruas, fuqizimi i familjes e shoqërisë, mblodhi bashkë gra të shumta nga institucione dhe shoqëria civile, si dhe aktivistë të organizatave të ndryshme për barazinë gjinore dhe të drejtat e njeriut. Fjala e gruas ishte në qendër të këtij aktiviteti, ku disa prej tyre përcollën mesazhin e vlerësimit, respektit jo vetëm ndaj gruas, por dhe ndaj familjes e shoqërisë si pjesë e përpjekjeve për arritjen e barazisë gjinore në të gjitha fushat. I pranishëm në këtë event të rëndësishëm për gruan shqiptare, ishte dhe kryebashkiaku Vangjush Dako, i cili në shenjë respekti dhe mirënjohje për kontributin e gruas në shoqëri, shpërndau disa certifikata mirënjohje për 8 gratës pikatura në fushat të ndryshme të jetës. Dekomunistizimi i Shqipërisë ende nuk ka ndodhur plotësisht. Në rrugët dhe rrugicat e Durrësit, syri ende të sheh rudimente të së kaluarës së hidhur komuniste. Kronika në vijim, na një me disa slogane dhe parulla të kohës së diktaturës, një pjesë të cilave janë ende të lexueshme për kalimtarët e rastit. Ndonë se kanë kaluar gati 25 vjet nga rrëzimi i komunizmit, gjurmët e tij duket se duan të na kujtojnë se ai ende ekziston. Ka kaluar një çerek shekulli nga shembja e diktaturës, por pavarësisht kësaj, gjurmët e regjimit komunist ende nuk janë zhdukur plotësisht. Në realitetin tonë të përditshëm, ne ende flasim për hapje dosjesh apo lustracion. Ne ende përpiqemi të pastrojmë nivelet drejtuese të shtetit tonë nga gjurmët e komunizmit. Por nuk është vetëm kjo. Sado paradoksale që duket, akoma në për disa lagje të qytetit të Durrësit apo muret e ish fabrikave, ekzistojnë mbishkrime dhe slogane të një kohe tjetër. Kohë e cila sundoi me dorë të hekurt në periudhën nga fundi i luftës së dytë botërore e deri në fillim të viteve 90. Fasadat e pallateve të qytetit të Durrësit janë lyer me 10 herë, por dora e pastrimit ende nuk ka mbërritur gjithandej. E në këtë pjesë të qytetit të Durrësit, e njohur si zona e parafabrikateve, gjurmët e regjimit të kaluar janë ende të dukshme. Dekomunizimi i Shqipërisë për fat të keq ende nuk është arritur plotësisht e kjo mbetet një sfidë para së cilës shoqëria dursake dhe ajo shqiptare nuk duhet të përkulet. Regjimi që e zhyti Shqipërinë në izolim, mjerim dhe varfëri, akoma nuk është çrrënjosur, të paktën në dukje. Këto pamje të Durrësit të sotëm tregojnë më së miri këtë fakt. Madje për fat të keq, në shumë raste festash si 1 maj apo 29 nëndori, nuk mungojnë nostalgjikët që nderojnë me grushtin lart. Është çuditshme, por këto rudimente të diktaturës gjenden ende në rrugët dhe rrugicat e Durrësit, qyteti i cili që nga themelimi i tij mijëra vjet më parë deri në ditët e sotme, ka parë gjithnjë nga perëndimi. Si çdo të diel, edhe sot besimtarët e krishterë janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Sot besimtarët ortodoks kanë hyrë në të dielën e dytë të periudhës së kreshmës, kohë kur besimtarët tregojnë devotshmërinë e tyre ndaj Zotit. Ndërkohë, besimtarët katolikë këtë të diel i kanë drejtuar lutjet e tyre Krishtit, duke kujtuar njëkohësisht edhe kontributin e Shën Gjonit të Hyjit. Sot, në të dielën e dytë të kreshmëve, kisha ortodokse vazhdon në frymën e përgatitjes për të pritur, festuar dhe përjetuar Pashkën, ngjarjet që i paraprinë dhe vazhdojnë pasaj. Duke qenë se këto ngjarje janë tronditëse, por edhe të gëzuara njëkohësisht, kisha përpiqet që këto ndjesi t'i bashkojë t'i kthejë në funksion të shpëtimit e njeriut e të besimtarëve të saj. Pikërisht, dy ngjarje që na vijnë në këtë të diel i shërbejnë këtij funksioni.
Rasti I parë ka të bëjë me shërimin e një të paralizuari, I cili kishte vite që vuante. Njerëzit që po e sillnin tek Jezusi për ta shëruar hasën pengesë nga prezenca e madhe e njerëzve. E vetmja mundësi ishte çatia, e ata pikërisht këtë bën, e futën nga çatia në shtëpinë ku ishte Jezu Krishti. Kjo vendosmëri e tyre mposhti dhimbjen e sëmundjes dhe dhimbjen e pengesës artificiale që shpesh herë ndren njerëzit. Po ashtu Jezusi me qëndrimin e tij shëruës qartësoi që mundimet dhe problemet e trupit janë si pasojë e mëkatit njerëzor, e thënë ndryshe, Jezu Krishti me qëndrimin e tij tregoi se ishte njeri, pasi hëngri piu dhe foli me njerëzit, por në të njëjtën kohë ishte edhe Perëndi, sepse I shëroi dhe fali mëkatet e njerëzve, siç e shohim edhe në rastin e të paralizuarit. Po sot besimtarët ortodoks festojnë edhe kujtimin e një prej shëntorëve të mëdhenj të kishës ortodokse, siç është Shën Grigor Pallamaj. Nga ana e mendimit dhe teologjisë, jeta dhe veprimtaria e tij vendoset midis toksores dhe qiellores. Themi toksores sepse në jetën e tij u shqetësua për mundimet, shqetësimet dhe bisimin e qenies njerëzore dhe për kujdesjes për botën. Ky fakt bëhet I rëndësishëm nëse marrim në konsideratë se Shën Grigori vinte nga një familje aristokrate. Me përjetimin e tij hisi kastik, mundi të përjetonte Perëndin, por duke dalluar qartë esencën e tij, të cilën njeriu nuk mund ta prek. Energjitë e pakrijuara të Perëndis, njeriu I prek e I përjeton në jetën e tij të përditshme. Vetë njeriu dhe gjithë krijesa është si pasojë energjive të pakrijuara të Perëndis. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik në këtë të diel kanë kremtuar ditën e Shën Gjonit të Hyjit, duke ofruar lutje të veçanta në nder të veprës së tij të papërsëritshme. Mirësia dhe kujdesi ndaj të tjerëve ishin qëllimet e jetës e këtij prelati të madh. Gjoni lindi në Portugali në vitin 1495, e si ushtar ai bënte pjesë në një sitë ndihmës mjekësore për të plagosurit dhe të dëmtuarit e tjerë të luftës. Kaq I madh ishte dedikimi I tij, sa ai themeloi edhe një urdhër të veçantë kishtar në ndihmë të të varfërve, të çmuarve dhe të dëmtuarve të tjerë nga luftrat, urdhër I cili sot shtrihet në mbar botën. Gjoni vdiq më 8 mars të vitit 1550. Dhe ai u shenjtërua në vitin 1690 nga Papa Aleksandri I VIII. Shën Gjoni I Hyjit është sot shenjti mbrojtës I spitaleve, infermierëve, zjarfikësve e të tjerë. Autoriteti Kombëtar I Ushqimit në Elbasan ka ndërmarrë një aksion për zgjesimin e një sasi artikush ushqimor, të cilët ishin jashtë standardeve të sigurisë. Në të njëjtën kohë, Autoriteti Kombëtar I Ushqimit krahas vendosmërisë për të vijuar kontrollet pranë subjekteve tregtare me qëllim respektimin e kushteve të sigurisë ushqimore, u ka bërë thirrje konsumatorëve që të tregojnë të kujdesshëm dhe të mos blejnë artikuj të cilët janë pa datë skadenca apo të cilëve nuk u njihet origjina. Autoriteti I kontrollit të ushqimit zgjesoi 3.5 ton farjonxhe dhe mbi 3.000 kokra vezë që nuk kishin afat skadence. Por të ndjekur më nga afër aksionin ishte I pranishëm vetë drejtori I përgjithshëm I Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, Afrim Bakaj. Në fjalën e tij Bakaj shpresa që u garanton të gjithë qytetarët se ky institucion do të vijojë kontrollot për të eliminuar produktet ushqimore të cilat nuk përmbushin standardet, pasi në të kundërt personat përgjegjës do të ndiqen penalisht. Sot Autoriteti Kombëtar të Ushqimit është në këtë procedurë të azjesimit të disa produkteve, të cilët janë jo si pas kushteve të cilët duhet I konsumojnë konsumatorët tanë, në bashkëpunim sot me RM-n dhe me pushtetin vendor, do më në Autoriteti Kombëtar Ushqimit, RM, pushtet vendor, jemi sot në këtë azjesim të disa produkteve, të cilët janë vezë dhe farjonxhe, duhet të bëjtë qartë gjithë, konsumatorëve që ne jemi të vendosur për të mbrojtur nga disa individ të pandërgjeshëm, të cilët tregtojnë ushqime të pasigurta, siç është veza, sepse sot këtë vezë ne kemi konfiskuar për arsye se nuk ka datë skadence apo vulë të firmës të cilët e prodhon, sepse nuk mund të lejojmë që të tregtohet produkte ushqimore të cilat nuk kanë origjinën e tyre. Gjithashtu Baka I bëri thirrje konsumatorëve të treguan të kujdesshëm jo vetëm në kontrollimin e datës së skadencës, por edhe në mos blerjen e produkteve ushqimore që tregtohen në rrugë, pasi nuk janë të certifikuara nga AKU. Gjatë ditës së martë, nga AKU Elbasan zhvilloi dhe analizën e punës vjetore të saj, teksa evidentoi problematikat dhe prioritetet për vitin 2015.
Ne do të vijojmë të qëndrojmë në qytetin e Elbasanit, por me një kronik të një natyre tjetër. Festa tradicionale e ditës së verës po afron, dhe qyteti Elbasanit ka nisur përgatitjet për organizimin e aktiviteteve të ndryshme kulturore dhe artistike. Gjatë festës së ditës së verës, Elbasani shndërrohet në qytetin më të vizituar të vendit, duke tërhequr edhe shumë turistë të huaj. Teksa dita e verës, festa shumë pritur për qytetarët e Elbasanit, dhe jo vetëm është duke afruar. Artistët dhe studiot e artit janë duke punuar intensivisht në përgatitjen e programit të kësaj dite. I kthyer tashmë në traditë, programi nis që më datë 13 mars dhe kulmon më datë 14 kur gjithë qyteti vizitohet nga vizitorë nga gjithë vendi, madje edhe nga të huaj. Aktualisht studia e kërcimit Art Revolution Dance në Elbasan është duke u marrë me përgatitjet e kërcimeve, në të cilat ajo do të vijë para publikut. Drejtuesi i kësaj studio, Elton Alla, zbulon edhe disa nga detajet e programacionit të ditës së verës. Atëherë siç e dinë, dita e verës është një ditë feste për qytetin e Elbasanit. Është një festë që përfshin të gjitha moshat. Ndaj edhe ne kemi menduar që të përfshin të gjitha grup moshat e kurseve tona, duke sjellë një koncert festiv për qytetin e Elbasanit. Përveç valleve që ofron studioja jonë, do të ketë edhe shumë këngëtarë të ftuar, si Ervin Bushati, Iris Beka dhe Tatiana Gëçuka e qytetit tonë. Do të jetë një koncert me pjesëmarrje të gjerë folklorike, duke prekur të gjitha trevat nga jugu në veri. Dita e verës do të impenjojë seriozisht jo vetëm studiot e kërcimit, por edhe institucionet përgjese. Në teatrin Skampa të qytetit janë planifikuar të zhvillon një sër koncertesh, ndërsa qendra e qytetit po ashtu do të pushtohet nga artistë të shumtë jo vetëm nga qyteti, por edhe nga gjithë vendi. Nxënësit e shkollës 9-vjeçare Tahir Hoxha në Klos, me rastin e festave të 7 dhe 8 marsit, kanë organizuar një aktivitet letraro-artistik, me anë të cilit kanë përshëndetur mësuesit dhe prindërit e tyre. Njëkohësisht, aktiviteti ka shërbyer edhe për të shpërndarë certifikata vlerësimi për nxënësit më të mirë, për rezultatet e arritura në konkurset rajonale dhe kombëtare. Në kuadrin e festave të 7 dhe 8 marsit, shkolla 9-vjeçare Tahir Hoxha Klos organizoi një aktivitet letraro-muzikor kushtuar mësuesit dhe nënës, të përgatitur me shumë përkushtim nga mësuesi e gjuhës shqipe Runela Lala dhe mësuesi i edukimit muzikor Ilmi Barioti. Në përshëndetjet e rastit midis të tjerash, drejtoresha e shkollës Lindita Bala tha: "Jo vetëm ne festojmë për këtë fest, por bashkë me prindrit dhe mësuesit tuaj. Lidhja mësues nxënës prindër e ka origjinën në një burim mjaft domethënës dhe të domosdoshëm për ne, në mësimin dhe në rrëvrimin e mëtejshëm të gjuhës shqipe." Aktiviteti letraro-artistiku ndërprej herë pasere nga dhënja e certifikatave të vlerësimit për nxënësin Kevi Çupa, fitues i vendit të parë në Olimpiadën e Matematikës në Shkallërrethi, për nxënësin Eglisiada Krosi, fituese e vendit të dytë në takimin e fjalës artistike të organizuar në shkallë rrethi. Më pas, koncerti vijoi me numra të ndryshëm artistik. Me ku bën bushë të gjitha të bukura, e sa shumë janë, zvizda ti me kanë, plot me lepë i tigra, së ndije me lumëtur, së ndije me fanë, grën të flasë, së ndofë të flasë gabim, grën të shushkoj, së ndofë të fletë të shtim, se këtë ditë duhet rinizuar, me fjallë të ëmla, zbukuruar. Opozita në Kosovë ka reaguar ashpër ndaj vendimit të qeverisë, e cila miratoi ndryshimet kushtetuese për t'i hapur rrugë formimit të gjykatës, që do shqyrtoi akuzat për krime lufte ndaj ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Lëvizja Vetëvendosje ka njoftuar votën e saj kundër, ndërkohë që ka thirrur në interpelancë edhe kryeministrin Isa Mustafa. Megjithatë, vendimi i qeverisë është përshëndetur nga presidenti Atifete Jajaga dhe komuniteti ndërkombëtar. Qeveria e Kosovës ka miratuar projekt ligjin për disa ndryshime në kushtetut, ndryshime këto që ishin të nevojshme për t'i hapur rrugë ngritjes dhe funksionimit të një gjykate të veçantë, e cila do të gjykojë rastet e dyshuara të krimeve të luftës. Ngritja dhe funksionimi i një gjykate të tillë ka 2 vjet që diskutohet dhe Kosova e ka pranuar një kusht të tillë nga komuniteti ndërkombëtar. Por ashtu si në fillimet e këtij diskutimi, edhe tani që ndryshimet kushtetuese do t'i kalojnë kuvendit për miratim, reagimet kanë qenë të shumta të ndryshme. Gjatë mbledhjes së qeverisë, zëvendës kryeministri Hashim Thaçi ka prezantuar propozimin për ndryshimet kushtetuese, duke theksuar se krijimi i gjykatës së veçantë do të zbarë të vërtetat mbi pretendimet e padrejta që janë bërë Kosovës.
Ne nuk kemi asgjë për të fshehur, prandaj edhe ballafaqimi me këtë problematik është në interesin e të gjithëve, ka shtuar Thaçi. Një element që ka krijuar më tepër debat dhe reagime në Kosovë është fakti se kjo gjykatë do të qëndrojë mbi sistemin gjyqësor të Kosovës dhe do të marrë në shqyrtim disa akuza për krime lufte ndaj ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Megjithatë, kryeministri Isa Mustafa ka deklaruar se krijimi i kësaj gjykate nuk do të jetë hetim për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, por mbi disa individ. Pas miratimit në qeveri të projektligjit, presidentja kosovare Atifete Yahjaga dhe ambasadori amerikane në Prishtinë Tracy Ann Jacobson kanë përshëndetur vendimin, por opozita është shprehur më njëherë kundër. Madje deputetët e lëvizjes vetëvendosje për këtë rast kanë njoftuar thirrjen e një interpelance me kryeministin Mustafa. Deri tani forcat opozitare kanë njoftuar edhe votën e tyre kundër ndryshimeve kushtetuese. Kuvendi i Kosovës ka 120 deputet dhe për miratimin e ndryshimeve kushtetuese duhen të paktën 80 vota, duke përfshirë këtu edhe 2/3 e votave të deputetëve nga radhët e pakicave. Partia Demokratike e Kosovës e Hashim Thaçit dhe Lidhja Demokratike e Kosovës e Isa Mustafës kanë së bashku 68 deputet, ndërkohë që bashkë me 20 deputetët serb dhe të pakicave të tjera i kanë mundësitë e miratimit të ndryshimeve kushtetuese. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Një udhëtim me tren në mbrojtje të mjedisit është iniciativa më e fundit e ndërmarrë nga shoqëria civile në Itali. Treni ka ndaluar në Bari duke të rrequr kështu vëmendjen drejt domosdoshmërisë për të respektuar natyrën. Një nga qëllimet kyçore të kësaj iniciative është promovimi i zhvillimit të qëndrueshëm, duke garantuar kështu burimet edhe për brezat e ardhshëm. Njohja e mjedisit sjell natyrshëm edhe një përqasje në mbrojtje të tij. Pikërisht për këtë arsye, qëllimi kryesor i një iniciative të ndërmarrë nga Shoqata e Mbrojtjes së Mjedisit në Itali është njohja e mjedisit ku ne jetojmë, njohja me burimet nga të cilat ne përfitojmë lëndën e parë për të nxitur zhvillimin. E në këtë përpjekje të vazhdueshme tonën për zhvillim, ne shpesh e dëmtojmë mjedisin duke sjell fatkeqësisht edhe raste kur mjedisi nuk është më në gjendje të furnizojë zhvillimin. Në fakt, ky ishte edhe themeli i iniciativës Garantimi i një zhvillimi të qëndrueshëm. Treni u bë bardhë si i kësaj iniciative njohëse. Një treni veçantë me 4 vagon ka udhëtuar në gjithë Italinë, e tani ishte rradha e Barit. Dhjetra të rinjë të reja duke lëvizur me tren shërbyen si një nxitje dhe tërheqje drejt njohjes së natyrës, drejt njohjes së burimeve që garantojnë jetën tonë. Krahas njohjes, të rinjt propaganduan edhe shfrytëzimin e qëndrueshëm të burimeve, duke kërkuar edhe eliminimin e humbjeve dhe shpërdorimeve. Në qendër të vëmendjes ishin burimet ushqimore, ishte toka, e cila në fund të fundit është burimi dhe mbështetësia e jetës. Pikërisht brezi i ri, duke e njohur tokën dhe burimet natyrore, do të bëhet edhe nxitës i mbrojtjes së saj. Qeveria greke është vënë në alarm për shkak të afrimit të afateve për shlyerjen e kësteve të borxhit që ka marrë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Bashkimi Evropian. Brenda këtij muaji, Athina duhet të paguajë 1.5 miliardë euro, duke vënë në vështirësi financat e vendit. Gjasat janë që në rast se paguajnë në kohë kështet e borxhit, Greqia mund të mos jetë në gjendje të siguroj fondet e nevojshme për të shlyer pagat e pensionet. Greqia ka shlyer këstin e parë prej 310 milion eurosh të një kredije të marrë nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Por, brenda këti muaj, Greqia duhet të paguaj edhe 3 këste të tjera, duke e quar shumën e përgjithshme në afro 1.5 miliard euro. Me gjithë se Athina ka për të ditur se do tjetë korekte në pagesat e saj, mediat raportojnë se qeveria është përfshirë nga një gjendje alarmi, sa i përket mungesës e konsiderueshme të likuiditetit bankar. Për të larguar këtë alarm, kryeministri Alexis Tsipras është takuar me guvernatorin e Bankës së Greqisë, ku ky i fundit ka deklaruar se nuk ka asnjë problem me bankat apo depozitat. Por kjo nuk ka shmangur problemin me cilën mund të përballet Greqia. Athinës i duhen 4.5 miliardë euro për të paguar rrogat dhe pensionet e këtij muaji, e deri tani nuk ka njoftime se ku do të gjenden ato para, pasi ndihma nga huadhënësit mbetet e ngrirë derisa të përfundojnë reformat e premtuara për t'u realizuar. Nisur nga gjendja e ngërçit, e cila mund ta falimentojë Greqinë, kryeministri Tsipras në një intervistë për revistën gjermane Der Spiegel ka thënë se Banka Qendrore Evropiane me veprimet e saj i ka vënë një lak në fyt Greqisë, duke i mbyllur robinetin e financimit. Athina ka dërguar në Bruksel një listë përditësuar të reformave, listë kjo që do të diskutohet të hënën nga ministrat e financave të Eurozonës.
Gjithsesi, Gjermania ka dhënë një sinjal pozitiv, teksa ka njoftuar se nëse Greqia zbaton shpejt reformat, mund të marrë para afatit këstin e ndihmës prej 7.1 miliard euro që do t'i jap vendit një frymëmarrje disa mujore. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informojnë mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Të nderuar teleshikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë mirupafshim.